Teori konspirative është besimi se një grup i vogël njerëzish të fuqishëm kryejnë operacione të fshehta për përfitimin e tyre në kurriz të shoqërisë. Shembuj: Rendi i ri botror. Teori konspirative rreth një elite sekrete, Illuminati, që sundon botën përmes një qeverie botërore autoritare. Romeo Jihad. Teori konspirative islamofobe që burrat muslimanë përmes martesës i konvertojnë gratë hindu në islam në mënyrë që të pushtojnë Indinë përmes rritjes së popullsisë muslimane. Komploti 5G. Besimi jo shkencor se teknologjia 5G po ndikon në shëndetin e njeriut dhe po shkakton sëmundje siç është COVID-19. Reptile. Teori konspirative që bota kontrollohet nga alienët, zvaranikët, në formën njerëzore, të cilët fitojnë fuqi politike për të sunduar mbi njerëzimin.